Kjo e mërkur shënoi protestën e tretë të pensionistëve brënda muajt. Të mbledhur pranë kryeministrisë, kërkojnë pensione dinjitoze për të përballuar jetesën. Protestojnë për pension më dinjitoz. Duhet t'i zbresin vetë, duhet zbresin deputetat që u del bol me në dhane. Që mos tri me ilaqe, 120.000 lekë ilaqe marrun. Por ne s'kemi punuar për lëmosh, ne kemi punuar të jetoj me dinjitet. Të mos të bjem qafë fëmive, se dhe ata kanë fëmi për të rritur. Kryeministri do e tem të vërë dorën zëmër për pensionistat. Unë e kam pensionin 107.000 lekë. Ta provoj njerë të pensionin që marim ne, dhe pastaj të rrisja të rogat e veta. Thonë se shpenzimet e muajt ju ambulojnë fëmijët ose të afërmit. Paliminer për zdotit për në vinë u kolla për në lanë ka një 5 dhe tjera $100 që kam mesa në tjetë e ka të gjithë për me mpa vinë e për mlanë. Unë me plakën të shpjeve të. As i laqës blej, po kemi kalemajt. Si a bëni? Si a bëni? Me të ardhur nga jashtë. Në ndimon vlaj nga Zvitra. Pensionistët thanë se do të vijojnë që të protestojnë, derisa qeveria të reagojnë ndaj kërkesave të tyre, duke paralajmëruar edhe ndëshkimin me votë.